gjithë në trenin e të dashuruarve me jazzin, ndërsa të apasionuarit e kësaj muzike përshkojnë Shqipërinë. Kështu e nis reportazhin e saj Agjencia Franceze e Lajmeve AFP, kushtuar trenin të muzikës jazz që përshkon distancën nga Tirana në Shkodër. AFP shkruan se adhuruesit e muzikës jazz me veshje të përshtatura me stilin e viteve 50 janë bërë pjesë e këtij udhëtimi prej më shumë se 4 orësh e gjysmë me një tren që është nisur nga kryeqyteti i Shqipërisë, ku shërbimi hekur udhëror nuk funksionon prej 20 vitesh. Është treni më i dashur në botë, të shprehur organizatori Bledi Sukaj. Media prestigjioze franceze është bërë bashkulltar udhëtimit të fundit të trenit, i cili ka përshkruar 110 km nga kryeqyteti deri në Shkodër. Treni i përket vitit 1947 dhe 500 persona kanë hipur në bordin e tij, të gjithë me veshje të stileve të viteve 40-50, shkruan AFP. Kjo maraton përfshiu 12 orë muzikë që filloi me nisjen e udhëtimit të trenit dhe përfundoi në rrugët e qytetit të Shkodrës. Aktiviteti organizohet në prag të ditës ndërkombëtare të xhazit, që është 30 prilli.